Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur dhe të shtrajt. Duke shpretuar në Kur'anin familart, janë disa momente shumë interesante, në përmjet të cilave Allahu i madhruar në tregon për bashkëbisedime të pejgamberve të ndryshëm me popujt përkatës. Një ndër bashkëbisedimet ma interesante në Kur'anin familart, është edhe ai i Hazreti Nuhut a.s. me popullin e tij femohues. Ka një detaj shumë interesant në komunikimin e Hazreti Nuhut me popullin e tij. Që gjithsesi, na përket të gjithëve ne edhe sot e kësaj dite. Ai thotë, duke u drejtuar Allahut të madhruar, o Zoti im, unë i thash atyre, kërkoni falje Zotit tuaj sepse ai është falës. Dhe nëse kërkoni falje dhe Zoti e pranon faljen tuaj, ai do t'ju sjell bollëk nga qielli, pra shi dhe rreshje të begatshme. Do t'ju sjell miradi dhe fëmijë. Do t'ju mbush me lumej dhe gjelbrim. Dhe ndalim paksa këtu. Në jetën tonë të përditshme, ka momente kur ne shkelim premtimin që i kemi dhënë Zotit tonë. Shkelim dhe devijojmë nga ajo çfarë kemi dhënë besën për të qëndruar në atë rrugë. Gabojmë, hutohemi, devijojmë dhe përsëri pendohemi dhe kthehemi tek Zoti ynë. Ka njerëz të cilët lëndojnë të tjerët, lëndojnë edhe më të dashurit e tyre. Për herë ka zgjidhje dhe për herë ka reflektim dhe ka vend për të penduar dhe për të kthyer. Nëse Zoti gjithësisë na i ka hapur dyert e pendimit dhe nuk na kthen, edhe njeriu duhet ta pranojë tjetrin, aq më tepër kur është prej të dashurve, prej të afërmve, prej fëmijëve, në mesin e bashkëshortëve, në mesin e miqësive. Sepse kur njeriu pendohet dhe kthehet, do të thotë se diçka është thyer mbrenda zemrës së tij. Dhe për herë njeriu e ka derën e pendimit të hapur. Askush në botë nuk ka të drejtë t'i thotë tjetrit se për ty nuk ka pendim. Askush në botë nuk ka të drejtë ta mbyll ty edhe mua derën e pendimit. Allahu Azza wa Jall na e ka lanë derën e faljes të hapur. Na ka thënë se nëse gabimet dhe gjunahet tuaja mbrin deri në kupën e qiellit. Thotë dhe pastaj ti, o robi im, më vjen duke më kërkuar falje, ta di se unë do të falë ty, dhe kjo nuk ka asgjë për mua. Unë do të falë ty. Pra Allahu i madhruar na premton falje. Askush në botë nuk ka të drejtë me të thanë ty, se për një gjuna, a 10, a 100, a 1000, a për vite e dekada, në të cilat ti ke qenë larg Zotit tënë, nuk e ke falë namazin, nuk e ke agjëruar Ramazanin, nuk e ke dhënë zekatin, nuk ke shku në haqë edhe kur ke pas mundësi. Askush në botë nuk ka të drejtë me të thënë ty se ti je jo besimtar. Dhe ti ke dalë prej fesë, dhe ty nuk të pranon Zoti. Jo, i dashtën. Jo, nderuar. Nëse ti me zemrën tënde, me sinqeritet dhe pendim, i drejtohesh Allahut, duke i thënë Zoti im, unë kam gabu dhe kërkoj falje prej teje, ta di se Allahu ka me të falë dhe ka me të pranu. Do t'ju tregoj një rrëfim që tregohet nga jeta Hazreti Musait a.s. Thot, në kohën e ti, që një moment kur umbulua bota, pra realiteti dhe shoqënia e ti, nga thatësira e madhe. U lutën dhe nuk erdi përgjigje nga Zoti. Pra, nuk erdi shi. Hazreti Musa ju drejtua Zotit dhe i tha, o Zoti im, ne të lutëm si që në kërkove, dhe nuk na erdhi përgjigja prej teje, siç na premtove. Allahu i madhëruar i tha, o Musa, edhe po të vazhdoni të luteni e të luteni, nuk e pranoj lutjen tuaj, sepse në mesin tuaj është një person i cili ka gabuar shumë dhe ka bërë shumë e shumë gjunahe dhe nuk është penduar për gjunahet e ti. Kur të pendohet, e kur të pendoheni, do të vijë begatia dhe mirësia ime. Dhe Hazreti Musa a.s. që vrapoj për të këpopulli i ti dhe i tha, të dashur besimtar, në mesin tonë është një person i cili ka gabuar dhe ka bërë gjunahe dhe për hatrin e ti po privohemi nga shiu.
Prandaj të dal, dhe të kërkoj falje. Dhe nisën të luteshin. Personi që e kuptoi se për kë bëhej fjalë, ju drejtua Allahut me sinqeritet dhe pendim, duke thënë, o Zoti im, unë jam që kam gabu dhe kam bëhë gjunahe pa fund. O Zoti im, ti më ke mbulu të kësa të bëja gjunahe. Të lutem mos me korit për para njerëzve. Më falë. U pendova para teje. Kërkoj mëshirën tane. Dhe ju drejtu me zemër të sinqertë. Në ato momente, nisi të bindë të shi. U habit Hazreti Musa a.s. u gëzuan njerëzit dhe i dërguar i Zotit ju drejtua Zotit të gjithësisë. O Zoti im, ti the se në mesin tuaj është një njeri për shkakun e të cilit jeni privuar nga shiu. Dhe të ashti, nisi të bindë të shi. Çfarë ndodhi? Allahu subhanahu wa ta'ala i tha, o Musa, personi për të cilin u privuat nga shiu, për shkakun e pendimit të ti, ju dhurova begati dhe shi. I tha, o Zoti im, subhanallah, ma trego se kush është ky person. Tha, o Musa, a im ka bërë gjunahe, vite, vite, kohë, kohë, dhe e kam buluar, nuk e kam koritur. Ta tregoj tashti që u pendua dhe me erdi me sinceritet para durve të mija, La ilaha illallah. Pra, Zoti gjithësis në mbulon, në jep kohë, në jep mundësi për të pendu, e nëse gabojmë, e bajmë gjunahe dhe mendojmë se askush nuk në ka pa, e askush nuk në ka ni, e Zoti nuk po në korit, nuk do të thotë kjo të dashurit e mi, se krijuës i fuqiplot nuk po në sheh, dhe nuk është në dijeni për atë çfarë ne veprojmë, por mëshira e ti është ma e madhe se sa gjunahet tona. Prandaj të vrapojmë dhe të shfrytëzojmë kohën sidomos në këtë periudhë të begat të muajit të manushëm të Ramazanit për t'ju lutë Allahut Azza wa Jalla për të thënë, o Zoti im, unë kam gabu, unë jam zhytë në gjunahe, ti e din se çfarë ka në zemrën time, unë kërkoj falje për tejet, me mëshiro, me falë, me udhëzo, për të pa pastaj se si, mbushet jeta e jonë, me begati, me mirësi dhe bekime, ma Allahu fuqi plot. Allahu ju dashtë.